gara do tjetë më joshse në cilin qark për kandidatët në listat e hapura të opozitës dhe logikisht aty ku raporti është më i vogël, ka mundësi që çdo njëri prej atyre që do të jetë pjesë e këtyre listave të hapura të shkojë në parlament. Nuk është kaq e pamundur, përkundrazi duket shumë e mundur në KUK sepse do të konkurrojnë nga tre veta, një do zgjidhet deputet në Shkodër. Zgjidhet ai që merr mjafton të marrë një vot më shumë se dy tjerët. Pikërisht. Në Shkodër raporti do të jetë 1-5, në Dibër raporti do të jetë 1-5, në Lezhë do të jetë 1-3, që është sigurisht një raport i mirë, por kemi parasysh ato që thotë Blendi që është shumë e rëndësishme që me një vot më shumë në tre veta njëri del deputet. Brenda llojit. Gjithmonë brenda llojit. Kandidat brenda llojit. Në Tiranë 1-5 raporti, që sigurisht Tirana ka një numër të madh votash dhe 1-5 raporti duket si raport shumë i mirë edhe garë shumë e lehtë, le të themi, dhe jo kaq e pamundur. Në Durrës raporti i rritet bëhet 1-7, po kështu që ndron. Në Elbasan, në Fier duket pak i pamundur, o i vështirë ekstremisht, sepse nga 16 veta brënda lojt për atë listë të hapur të opozitës, vetëm njëri për tyre do të mund të shkojnë në parlament, është më e vështirë aty. Ndërko, Berati e ka raportin 1-7 në këtë garë, brënda lojt, Korça e ka raportin 1-6, Gjirokastra 1-4 dhe Vlora 1-12. Qartazi, ne do të na duhet në vijim të shikojmë nëse opozita do të interpretoj mirë, o të pak të në kështu, këtë garë dhe do të ketë mundësi që të shojë këtu një hapsir interesante për të shfrydzuar të gjitha ta që do duhet të bashkohen në listat e hapura duke joshur që ata të jenë pjesë e këtyre listave. Dhe le të themi ky fronti opozitar të bëhet më gjithëpërfshirës duke i ofruar të gjithë me mundësinë që nesër të jenë në parlament.